sot ne jemi mbledhur sërish për një nisëm, po ka që të bugur, mund të themi. Kemi vendosur që në përmjet në nësiglën e bëhu një babagjysh, bëhu një babagjysh është temri i nismës, dhe kemi hapur thirrjen për të grumbulluar lodra, pak ushqimore, por edhe veshmbathje, gjithashtu edhe libra për familjen në nevojë tek zona e kombinatit. Shpresojmë që t'ja dalim, thirrja zgjatë deri me datë 29 dhe me datë 30 do i dërgojmë tek zona e kombinatit. Deri me datë 29, deri me datë 29, nga ora 9 deri në orën 4 pasdite, ne i presim çdo student ose çdo person i cili ka dëshirë të dhurojë dhe ka mundësinë patjetër të dhurojë, por edhe qoftë në bashkohet edhe si vullnetar, dhe të vinë me ne që ta përjetojnë nga afër se çfarë kënaqësie është realisht që të dhurosh bashkë me ne. Dhe deri në orën 4 të pasdites me datë 29 është mundur tek Anë Qindenishi tek Fakulteti i Ekonomisë.